duke vlerësuar mundësinë. A ka leverdi ekonomike? Aja vlen, sëmë si, aja vlen. Aja vlen që të futemi të kjo fush, apo jo? Aja vlen të zhvillojmë, që do të zhvillosh? Ta bërë si patos marinëse. Pra, aty në ndërton puse, shpojnë puse, dhe fillon merë naftën edhe e shetë në aty. Dhe kjo është momenti që kryeministri thotë që në fund të këti viti do të merën. Tani, kjo nuk është një lajmë i ri. Pra, kush e kanë ndjekur zhvillimet e industrisë? E di. Që ne kemi disa vjet bile edhe vjet edhe vet kryeministri vjet e përmendi përsëri. Fakti ka përmendur para 4 vjetësh mos ka bëj përsëri të njëjtën gjë. Çështja e përfitimit të edhe Berisha ka përmendur këtë. Po, pra, të gjithë që nga kohë Berishës. Po. Tani çështja e përfitimit. Çka do të thotë të përfitojmë nga nafta? Natyrisht që gjetja një burimi, vend burimi të ri nafte është një lajm shumë i mirë. Nuk diskutohet ajo. Por a e maksimalizojmë ne përfitimin nga vend burimi i naftës? Kjo është pyetja. A do të përfitojnë qytetarë shqiptar çmime më të lira të naftës në pikat e karburantit? Kjo është pyetja. Çfarë do thotë të përfitosh nga vendburimi i ri i naftës? E para mund do të marrësh taksat. Po. Po kjo nuk është asnjë. Pra nuk quhet përfitim nga aseti kombëtar që keti. Përfitim do të ishte në momentin kur nafta që zbulohej në shpirak do të kishte impakt tek çmimi i naftës së çmimi i naftës që blejnë qytetarët në karburant. Nuk do ketë, thuati? Atëherë, nuk do të ketë. Pse nuk do të ketë? Një hallkë e rëndësishme që ne të plotësojmë gjithë zinxhirin e konsumit të dizelit është përpunim. Që ne nuk e kemi, kemi pasur fabrikën e Ballçit që ne na duhet rafineria. Rafineria e Ballçit nuk e dim çfarë bëhet. Nafta që del nga toka nuk përdoret drejt për drejtë makinat. Shkon dhe rafinohet në një rafineri. Ne çojmë jashtë. Ne nuk kemi rafineri. Prandaj nafta shqiptare që del nga toka shqiptare nuk ka ku shkon, prandaj shkon jashtë. Nëse do të kishim një rafineri, do të marrim naftën dhe do ta çonim. Apo do ka kostot ndaj atë shumë. Kostot janë zakonisht shumë të larta. Dhe le të themi prospekti në bazë kohe i industrisë naftës besoj se nuk të krijon atë leverdinë nevojshëm për ndërtuar një rafineri. Shkon nafta nuk do të zgjasë edhe shumë. Se ta dije që nafta do zgjaste edhe 100 vjet për shkakun, patjetër nuk diskutoj, ne bënim një sforcim për ndërtuar një rafineri të re. Hidhim pas atë gjithatë mlefin moral që kemi se prit molla, ne kemi pas rafineri. Po, e shkatruam. Pse e shkatruam rafinerin? Dhe ky është problemi që kemi ne. Po të kishim rafinerin, do të kishim përfituar në çmim për shkak të reduktimit të cakosove transporti. Pra ne sjellim naftën nga Spanja, nga Italia. Ne çojmë ndaj dhe marrim prapë. Ah, bravo, nga Libia. Nga të gjitha këto vende ku ne sjellim naftë nga Izraeli, kudo që sjellim naftë, ajo kërkon kosto transporti, të cilat i vishën çmimit. Dhe e çojnë çmimin këtu ku është. Ne nëse do të kishim rafinerin ton, naftën që prodhojmë vet, e rafinojmë vet, e nxjerrim në treg vet dhe plotësojmë një pjesë të mirë të kërkesës me një çmim shumë të mirë. Por nuk do ta bëjmë këtë. Pse? Sepse këta e kanë shkatruar rafinerin. Dhe e bën me dashje. Dhe e bën të dyja palët. Pra, rafineria është një aferë që përmbledh brenda vetes si gjithë aktorët politikë. Gjithë e nisi PD-ja, e nisi Sali Berisha me privatizimin e rafinerisë dhe e përfundoi Rama duke e i vënë drynin, e duke e shitur për skrap si çdo. Pse? Sepse donin të përfitonin. E dini sa ka qenë dëmi që ka shkaktuar rafineria në buxhetin e shtetit? 700 milionë euro. 700 milionë euro. Po. Kaq është dëmi për llogaritur në vite i rafinerisë. Që ka shkaktuar. Po ta kishim sot. Dhe 300 ca milionë euro janë vetëm taksat papaguara.